dhe për beteja që ata kanë zhvilluar në këtë operacion. Faleminderit për besa për luftën u tham jaft, nuk e kam ndërmend më zgjat për të luftat, gjithë dhimi që është lufta, unë i kam vetëm dy porosi. Vetëm sa erdhëm prej pashtrikut, isha me ushtarët e mi. Porosia e parë është mos e harroni luftën, kur. Dhe porosia e dytë është tashë tutje duajini njëri tjetrin. Ju faleminderit.